le ta din këtë Edi Rama, Sali Berisha, oligarkët, bosët e krimit organizuar, apo ushtarët e tyre që vinë vërdall, janë në mbiqyrjen tonë, dhe jo vetëm tonën, nuk na intimidojnë, dhe nuk i pret fati që i premton Sali Berisha, Edi Rama, apo ndokush tjetër nga trekëndësi i Bermudës që i ka patur dikur rekrut dhe që mund t'i dërgoj si pjesë e skenarve destabilizues për opozitën dhe për Shqipërinë. Ja ku jemi, punën do e vazhdojmë, betejën do të vazhdojmë. Ne jemi të vendosur të bëjmë atë që kemi thënë, të zgjedhim të ardhmen, të luftojmë për të ardhmen, dhe ardhmja shqiptarve nuk do t'jenë narkotrafikantët në zyrat e Partisë Demokratike. Nuk do t'jetë një klan familjar, apo një grusht ish pushtetarësh të korruptuar me bagazhet kaluarës, që i bëjnë fresk Edi Ramës, të kësa mbytet në djersën e maktheve dhe ankthit merituar, si kreu i qeverisë më të korruptuar të Europës. E armia Shqipërisë dhe Shqiptarëve do t'jetë pikrish një parti e çliruar nga mbetjet e të shkuarës, nga mentaliteti i të shkuarës, nga mbetjet e komunizmit dhe nga mbetjet e korrupsionit. Një parti e vendosur, plotësisht e pajisur, me gjitha kapacitetet njerëzore dhe me vullnet hekurt politik, si që demonstruam në kuvendin e 18 vjetorit, për t'i dalë zot fatave të shqiptarëve dhe fatave të vendit. Ju faleminderit.